Live from Tirana në Top Albania Radio. Jemi live në valët Top Radio dhe në kanalin numër 10 në Digital Notar TV. Unë jam Ronaldo Sharka, nga pjesa e dytë e programit ju përshëndesim me premte 24 korrik 2026 dhe siç e njoftuam në krye të herës, do të flasim tashmë për atë që unë thash është kryefjala për ndonjëherë dhe kallëzuesi i sezonit veror, arsye për të cilat këto do i flasim, sepse ende vera vazhdon të jetë sezoni më kulminativ i të bërit dasma, si quajtur si dita më e rëndësishme e një çifti më e bukur, më emocionuese, ku prindrit gëzohen, çifti gëzohet po ashtu. Mirë po, me vitet duket sikur disa tradite janë zbehur e disa evente moderne, trending po mbizotërojnë. Pra duket se u ka ndryshuar mënyra si bëheshin dasma dikur e si bëhen sot. Për diskutuar për këtë, për të shkuar edhe pak edhe tek çmimet, sa në proporcion janë çmimet për të bërë një dasmë me stilin e jetesës që një çift mund të bëjë sot. Pra a është logjikshëm që dikush mund të shpenzoj 20-30.000 euro për një dasmë kur ndërkohë këto mund të investoj tek shtëpia, apartamenti apo udhëtime ndoshta për të parë botën. Për diskutuar për këtë kemi Endrik Karaboja, mirë se vjen. Të kemi sjellë nga kjo bota e dasmave, nga fusha e dasmave. Si jeti? Mirë, faleminderit. Besoj dasma këtë fundjavë? Jo, nuk kemi këtë fundjavë, kemi fundjavën tjetër. Me zore presim verë, me thënë drejtën, për shkak të angazhimeve të dasmave, por nuk kemi në atë ritmin që kemi pritur çdo vit që të ketë dasma. Është në rënje? Në pikpamjen time është në rënje. Është në rënje sepse ne çdo vit bëjmë një lloj kalkulimi, bilanci, le të themi, dhe mendoj që ky vit ka qenë pak në rënje. Por ato që i kemi bërë janë bërë dasma pak të mëdha. Pra, kur them të mëdha, janë bërë me gjithë tipologjinë që përfshin një dasëm. Pra nga arredimi, dekorimi, ndriçimi, fishek zjarre, valltar. Se le të themi nuk ka më një dasëm tradicionale. Pra çfarë them dasëm tradicionale në kohën? Të thjesht, pra që atëherë u zgjidhte vetëm menuja, u ftoshin njerëzit dhe u bënte dasma. Sot një dasëm fillon një vit përpara rezervimi. Pra le të themi ne marrim rezervime nga kjo verë për gati verën tjetër në 50% të rasteve. Pastaj vijnë Shumica e planifikojnë pra që një vit përpara. Një vit përpara sepse ka goxha angazhim, pra që tek qepja e kostumit të dhëndrit, që tek përzgjedhja sepse edhe fustanet e nuseve dalin pak më mbrapa, pra presin nëntorin, dhjetorin. Dhe kështu që donte kjo kohën e vet. Por në pikpamjen time siç u thash pak më herët, unë shikoj që dasmat janë në rënje sepse dhe çmimet janë ngritur. Në çfarëdo lloj, si nga ana lokale, si nga ana e arredusit, si nga ana e luleve, pra çdo gjë është në ngritje. Po, çdo gjë sot kushton më shumë. Kushton më shumë, kjo është ideja. Dhe sa vite u bëre në këtë fushë? Unë kam hyrë në vitin e 12. Në vitin e 12. Kur ti e ke nisur këtë gjë, sa dasma domethënë mesatarisht ti dhe kolegët e tu bënit aso kohë dhe sa dasma bëhen sot në verë, duke qenë se vera pra është sezoni Kyç bëri dasma. Është dhjetori disi, po. Kryesisht unë them që atëherë ta filloj nga pyetja pak më lart, unë mendoj që kur e kanë filluar ose me sa më kujtohet që kur e kanë filluar, unë di të them që nuk kemi pasur asnjë fundjavë pushim. Pra, fillonte, unë fundjavë quaja që të njëjtën. Okej. Pavarësisht se fundjava shtunë diel. Fillonte që të njëjtën. Njëjtë premte shtunë diel dhe asnjë fundjavë nuk ka qenë bosh. Gjatë gjithë verës. Tani vetëm e diela, është e hëna ose e mërkura, pra nuk është se është e zënë. Ne jemi përballë një fundjavë. Sa shkonte mesatarisht numri dasma në verë atëherë? Shkonte në atë 60-70 shkonte. 60-70 çifte të martuar. Vetëm fibra. Kjo është ideja, pse imagjino dhe kolegët e mi, imagjino dhe lokalet. Ronaldo nuk e ka përcen 20-ën. Nuk e ka përcen 20-ën. Nuk e ka përcen 20-ën. Dhe për shumë arsye. Shpesh herë kemi raste me çiftet që bisedojmë domethënë dhe domethënë ose janë shumë të kompletuar nga ana e shtëpisë, e makinave, e udhëtimeve, që hajtë se po bëjmë një dasëm, se ato për shembull që i kanë mangësi këto gjëra, më mirë thotë të investojmë në shtëpi. Po. Apo dhe qëndron, patjetër, se po shkon paralelisht një event me një shtëpi, një event me 2 makina, pra relativisht. Dhe unë mendoj që mirë e bëjnë sepse dasma në fund ditës për mendimin tim është. Po ti mos e prish punë vetes. Jo, nuk e prish punë fare vetes sepse unë them që dasma nuk ka më tradicionale, dasma është qef. Pra e bën njerëzit për qef. Nëse atëherë ka qenë tradicional që prindrit ishin masa që duhet martojmë djalin apo duhet martojmë vajzën se kështu se ashtu, sot çifti vendos vet
për gjërat vet, duke qenë se çdo gjë varet nga Çifti financat. vendoze ftesat. Dikur për shembull mbaj mend që ftesat i bonin prindrit. Edhe fëmijët pothuajse nuk pyeteshin fare. Ka shumë dhëndra që ja lejnë në dorë babait. Po, sepse edhe nuk i njohin në fakt. Edhe nuk i njohin, por unë mendoj që kjo hapësira duhet i lë të familje, sepse ato e din ku është bër ftesa dhe ato e din ku duhet ta kthejnë ftesën. Duke qenë nuk i njohin kush ka qenë, kush nuk ka qenë. Unë kam shumë raste dhe madje e vlerësoj të ato çifte që i pyesin prindërit. Pra më pëlqen kjo gjëja. Pra jo, nuk ka nevojë deri në fisën e 7, fisën e 8, po aty ku babai ka detyrimin për të kthyer, mirë është për të pyetur. Pra, unë kështu e mendoj, sepse të njëjtën gjë do mendoj edhe unë për fëmin tim nesër, të s'më pyeti fare. Kështu që unë këtë gjë e vlerësoj, edhe ka çifte. Por që ato që kemi bërë këtë sezon apo që presin të bëjnë janë të gjitha të ndasat, le të themi të mëdhaja, të kushtueshme. Pra, të kushtueshme. Shumë mirë. Do të qëndrosh, do të qëndrosh këtu, do të shkëputemi për pak marketing dhe do të rikthehemi pastaj për të shkuar se si bëhen dasmat sot, se ka njerëz që janë kurioz si bëhen, se mund të kenë vite pa provuar një dasm, duke qenë se njerëzit sot martohen më rrallë. Reklama. Live from Tirana në Top Albania Radio. Dasmat për ceremoninë e dasmës, një ditë shumë e rëndësishme që Endri thotë nga eksperjenca për 12 vitesh, çdo vit më shumë është në rëndje. Shqiptarët po zgjedhin jo të mos celebrojnë, ose ka një keq kuptim në adetin, atë që ne e quajmë në gjuhën tradicionale, dhe celebrimit zyrtar. Megjithëse edhe këtu në fakt statistikat flasin për një numër në rritje të divorceve dhe në rënje të martesave, por gjithsesi kjo është regjistër tjetër. E lam tek kosto për dasmat. Shqiptarët besoj sot investojnë më shumë, kushtojnë më shumë. Ne kemi parë, disa pjesë të traditave mund të jenë çbër, që kanë qenë të pakushtueshëm, por sot janë futur të tjera tradita, element qoftë edhe patriotike ndonjëherë që kushtojnë, për shembull marrja e valltarëve, dekori është një segment në dasëm që besoj shumë i rëndësishëm. Kushton shumë, dikur s'kishte, ishin ca restorante modeste me ndonjë fjongo të kuqe që kishte vetë lokali. Tek arriket. Në të njëjtin lokal bëheshin edhe vdekjet edhe dasmat. Ne kemi kaluar në një stad tjetër të dasmave, Ronaldo. Unë them gjithmonë edhe kur janë ftuar herë të tjera në studio televizive, unë them gjithmonë, nuk ka më dasma tradicionale në pikpamjen time, ka dasma artistike. Pra aq kohë sa në një dasmë një spektakël televiziv. Në pikpamjen time po, sepse pra aq kohë sa ti mban një skalet, do hyj valltar, do dalë valltar. Dasma bëhen me skaleta. Po, Ronaldo, unë her pas here i ndjek dasmat, pra nga fillimi deri në fund, e kam si një metodë më ka kërkuar vetë çiftet, duke qenë se atëherë dasmat diqte xhai, daja. Duan pra një organizator, jo vetëm ti bëj dekorin, po duan dikë të ndjekë. Gjithmonë ka pas dasma organizator. Po të pyesni ishte xhaja, që pinte në godë dhe zinte çdo bënte. Kjo ishte ideja, ai thotë do i shqyr, madje miqë më dole këtu shqyr që nuk ka më dasma me rrallë. Se nuk i bite më rrallë njerëzve. Dakor, po është në zhdukje. Pra unë flas gjithmonë për Shqipërinë e Mesme, duke qenë si referojmë Durrësit, Tiranës, Kavajës, Shijakut, pra flas përgjithsisht kooperojmë më shumë. Nuk ka më dasma me radhë dhe kjo gjë është shumë e mirë sepse lehet pista e hapur dhe ecim përpara. Ju folët pak për kostot. Unë them që kostot janë në çdo vit që vjen, kostot rriten dhe dasma bëhet më e kushtueshme. Pra, numri i dasmave ulet, çmimi i dasmave, pra kostoja atyre është në rritje. Është në rritje. Po, është në rritje sepse çdo gjë kushton. Ashtu si ju thash edhe pak më lart. Kushtojnë, pra, nëse ti do të zgjedhësh me lule artificiale, dasma kushton më pak. Nëse ti do të zgjedhësh me lule natyrale, dasma kushton më shumë. Dhe ka shumë çifte që përzgjedhin me që po e bëjmë me natyrale. S'është edhe pak kjo pjesa turbit. Shikoj se po e bëjmë artificiale. Ka që nuk e çajn kokën fare. Për shembull, po tisha do i merret të lulet origjinale, do i shisë pastaj të nesërmen. Apo sti bën më. Gjithashtu thonë, po nuk e kanë më një mok ke lulet, e kanë mendjen tek a doli mirë, as doli mirë, a kënaqen, as u kënaqen. Cila është dasma me kostën më të shtrenjtë që ke bërë ti? Dasma me kostën më të shtrenjtë që kam bërë unë. Unë le të themi që nuk është se kam një tavan shumë të lartë të operimit të dasmave, por di të them që dasma. Po mirë, nga kërkesa se varet, nëse ai kërkon. Shikoj Endre, unë nuk e kam kaluar shifrën 10.000 euro. Për shumë arsye, flas nga ana e dekorit. Vetëm dekori. Te kjo pjesa e dekorit kanë përfshirë dhe ndriçimin, tymusën, fshikzjarë, pra këto elementet që artistike. Ka që nuk i përfshin, po unë i kam përfshirë, pra mund të kem futur violinë te koktejli, pra mund të kem sepse dasma që në këtë rast që po themun, pra është bërë dhe altari dhe koktejli dhe dasma. Pra ajo e përfshin. Pra, nga altari, që le të themi është fillon në orën 7, mbaron në orën 8 altari, fillon koktejli në orën 8 deri në orën 9 dhe në orën 9:20 hyn brenda dhe fillon dasma. Pra, në gjithë këtë pikpamje. Dhe këtu përfshin karrike, tavolina, pjata, thika, piruj, gota, peceta, mbulesa, sfondi çiftit, sfondi altarit, pra i përfshin të gjitha. Ditem që konkurenca mund të jetë shumë më lart, pra kam gjuar
edhe preventive 20.000 euro, dhe 30.000 euro, dhe 40.000 euro, dhe i kam parë me sytë e mi, vetëm kam dëgjuar dhe i kam parë. 40.000 euro. Po 40.000 euro. I kam parë me sytë e mi preventive. Por shpesh Ronaldo nuk bëj me faj agjensit, por shpesh sepse është si puna e saj. Vetë zgjedhim dhe vetë kritikojmë. Pra, vetë duam kështu dhe vetë e kritikojmë më brapa. Se ka një çift që do ai të harxojë 30.000 euro veç për lule. Po jo, është dëshirë personale. Po, ne themi që na mori dekori 30.000 apo na mori dekori 20.000, po nuk themi që ne zgjohemi dekori 20.000 euro. Pra, kjo është pak termi i gabuar. Ne nuk themi na mori salloni kësaj makine 30.000 euro. Atë zgjodhe. Ne themi atë zgjodhen. Pra kjo është ideja. Ti thua të vë një buqet me 100 euro, jo më ku do shkoj me 100 euro, unë du me 200 me 300. Pra, kjo është zgjedhje. Dasma është zgjedhje. Pra ne marrim letët bardh edhe shkruajmë çfarë don, dua këtë. Nuk mund të kushtoj një altar tek një lokal dasme që ne si operator e kemi më thjesht për ta bërë, por nëse ai altarin e bën një ditë përpara dhe bën buzdetit, sigurisht që kjo ka një kosto ekstra. Sepse buzdetit mund të jetë me gura. Ne ta duhet shtrojmë një pedan, kjo pedana duhet veshur. Pra, të gjitha këto janë kosto ekstra. Kjo është ide pse kushton shumë dasmë. Ka shumë që po e bëjnë këtë dasmën në buzdetit të? Unë në le të themi në 67% të rasteve të mia në tërësi evente, jo vetëm dasma, pra eventet nuk zgjedhin më lokale të brendshme. Pra zgjedhin lokale në natyrë, buzdetit, në natyrë, në jeshillik le të themi, dhe aty ndërtohet dhe skenografia e sfondit, aty ndërtohet e gjithë gjëja, me tavolina, me karrike, me çfarë do lloj gjëje. Kjo gjë ka still sepse të thash pra çiftet nuk duan më një dasëm tradicionale, e bëjmë për qef dhe kur futet fjala qef le ta bëjmë dhe këtu, le ta bëjmë dhe nuk ka problem. Pra nuk i marrim parasysh sa do kushtoj gjëja. Me rëndësi ka që ne këtë gjë ta bëjmë për qef. Se shiko, ka rënë dhe numri i dasmorëve. Pra jo mi numri. Pak Ronaldo. Unë le të them që dasma më e madhe që mund të kem bërë këtë vit ka qenë 180 persona. Maksimum. Gjithmonë vnisem nga vetja ime, të tjerë mund të kenë bërë 300 dhe 400. Por flasim një operator që operon shumë në zonën e Shqipërisë mesme, nuk është pak kjo gjëja. 180, 200, 150 e flasim për dasën të përbashkët. Pra jo vetëm dhëndri, pra të dy familjeve. Si dhëndri si nusja, 180, 200, kjo është maksimumi. Tani unë nuk di të them që nuk i ftojnë apo nuk vinë, apo kështu e duan dasmën, po di të them që dasma del shumë e bukur me kaq persona. Del e bukur me kaq. Del shumë e bukur. Del shumë e bukur sepse del koha për gjithë. Për të kërcyer, për dëfruar, për çfarë për gjithë gjërat. Jo se nuk ka qenë e bukur dasa me 300 me 400 veta. Pra, unë bën para një 2-3 vitesh në një lokal të zonës, për shembull, bën me 300-350 veta, po nuk u mor vesh kush kërceu, kush nuk kërceu, ku ti shkoi ushqimi, ku nuk i shkoi ushqimi, se këto janë pastaj është kaos. Pra, unë do isha ideale është 150 persona, është super ideale, pikpamjen time. Pra, e ke çdo gjë në kontroll, i ke gjithë përpara, kemi 10-15 tavolinë nga 10 persona. Pra, çdo gjë është e menaxhueshme, si nga ana lokalit të shërbimit të ushqimit e ngrohtë, ashtu nga ana e dekorit ka më vizualitet le të themi. Sipas pikpamjes tënde dhe asaj që ti kupton nga eksperjenca, pse sot çiftet, për shembull, nëse dikur dasma niste shumë kohë më përpara, e të njëjtën, ku diun kishte vinte paja nuses, kishte shumë adete, pra që nuk i mbaj mend tani të premten kishte aheng në fshatra, të shtunën martoi goca, sepse ishte gëzimi i madh Ronaldo. Të dielën dhëndri. Kjo gjë vitin madje edhe të hënën, dhëndri shkonte tek njerëzit e nusës, diçka të ëmbël. Diçka si shenjë. Sot zgjidhë një ditë të përbashkët të dyja familjet. Sepse kanë eliminuar këto adetet. Pse? Unë di të them që në disa zonë, në zonën e Shjakut, për shembull, kjo gjë vazhdon. Kjo gjë vazhdon kur të shtëpia dhëndri. Patjetër që ka vende që e ruajnë. Pra ka vende që e ruajnë, sepse kjo unë them edhe pak më moderne, sikur jo, edhe këto moderne janë. Pra kur them moderne flas me ekonomi, pra edhe në pikpamjen e mendimit gjës, se kjo është moderne. Pra si ti mendon gjën. Unë them që edhe kjo gjë është ekonomi Ronaldo, sepse ato marrin dhe aheng që i themi ne gjuhë popullore ose muzikë te shtëpia dhe e marrin 7 ditë. Po 7 ditë do të vinë gjithë komshit, njerëzit e afër, ja ku u bën 30, 40, 50 veta. 50 veta ti mbash me të ngrënë me të pirë për 7 ditë. Ekonomia është dhe kjo, prandaj gjëja është sfumuar. Jo se nuk duan ta bëjnë. Të gjithë dëshira e shqiptarëve që unë dëgjoj është dëshira, nuk është mundësia. Pra nuk ai ka ditë se nuk duan. Nga këto që ti ke martuar ndër vite, sa prej tyre janë të divorcuar tash? Janë divorcuar Ronaldo. Janë divorcuar. Ndi them edhe vitet telefonit që kam martuar, kur i kam parë të ndarë, thash do të hap një agjenci dhe për ndarje dhe për bashkim. Se ka ndarje Ronaldo, ka ndarje.
dhe ka përshtypjen që ndarja nuk vjen nga ekonomia, po vjen nga mosmarrveshjet pas Po si ja lidhje. bëjmë pastaj për shkakun, gjithë ato dasëm, gjithë ato lekë të hedhura, gjithë ai dekor. Ngjova në një intervistë këngëtarin e Rati që tha më ftoi një dhëndër, tha 5 herë, 5 herë ishte ndarë, tha 5 herë më triti, tha kur e pash derën e 6, thash nuk ka mundësi, kam marr për një tafërm tjetër, jo tha ishte po ai tha ishte për të Po bërë. mos e ka fajin Rati, mund të jetë Rati tersi. Mund të jetë nxitues, mund të jetë nxitues. Se më thën fati i keq i çiftit, jo nxitsi ose nuk besoj që ndan çifte, po ku diun ndro këngëtar o vëlla, nëse me këtë këngëtarin s'të ecën. Jo, duhet thoya që këto që kam bëjmë shaka, përshëndesim Ratin shumë, ditë them që kam pasur ndarë. Pra, martohen, harxhon nga 20-30.000 euro, 40.000 euro dhe i fusin një të ndarë pastaj. Dhe një të ndarë për mosmarrveshje. Ah, sa bukur. Shumë bukur. Për mua mirë bëjnë. Ndarë e paguar. Jo, mirë bëjnë. Por njeriu duhet të provojë derisa të gjej veten. Nuk kemi detyruar të rrim me dikë që se dua. Nuk e di, unë mendoj që robi duhet të durojë që të fitojë në fund. Po ky brez nuk duron dot. Thua, kur nuk duron dot semafori në 30 sekonda. E vërtetë është Ronaldo. Fillon buria, e vërtetë ke sekundi 3. Me durimin e imi që ke, si gjenerat është fenomen global ky. Unë mendoj që po të jetë durimi, gjërat kalojnë. Po mirë, pse nuk, dëgjoj, e ke menduar ndonjëherë të bësh një biznes, për shembull siç bëhet ceremonia e martesës, bëhet ceremonia e divorcit. Pra, po nuk ka pjesëmarrës. Nuk ka pjesëmarrës. Po jam të ftojnë sa njerëz, ju kemi mbledhur për divorcin ton, për këtë nuk është ide e keqe, po nuk ka pjesëmarrës. Festojnë. E bukur do ishte, po nuk shiko, është aq sa batut, aq sa dhe e dhimbshme gjë, ja? Po jo, unë kam seriozisht të. Thua? Biznes është ai. Nuk e kam menduar. Pra, doni të divorconi dhe nuk dini sa si të organizoni festën, ne jemi këtu për ju. E bukur është. Unë do të mendoj këtë gjë. Edhe kështu ikin dhe këto mllefet, more që mbajnë çiftet pas ndarë. Jo, nuk kam mlefe. Mbaron gjëja. Ah, po ikin gjëja. S'ka më të mërzitur. Hiç. Sa bukur. Prandaj e dua 3 ditë zgjat, dhe kalon. Prandaj e dua këtë vendin, është fantastik. Live from Tirana në Top Albania Radio. Ushqimi, pra, njëjtë si dekori thua kanë prioritet. Madje edhe ushqimi vjen me dekor. Pra, me një salcë, me një diçka, pa nuk vjen siç ka pas ardhur. Pra, me dhe biftegu aty. Ai biftegu i madh aty pa i dekor, pa i sot, sepse më dhe kur vjen pak, vjen më fine. Më fine. Nuk janë më ato sallatat aty në mes, po vin pak, pra nuk është sallata e shile, po kemi rrukola, nuk kemi domate, po kemi kapreze, pra kjo është ideja, pra të gjithë çiftet në 90% të rasteve ndërhyjnë menu. Ndërhyjnë menu, jo se nuk i pëlqen që ka bërë lokali, po thjesht kanë ato gustet e veta për të ndërhyrë. Ka që bën një miksim për shembull, pra bën një miksim midis detit dhe tokës. Jo, detit dhe tokës. Fusin edhe produkte deti në dasëm. Fusin produkte deti, kam pas një rast që e mbajti me deti deri në 90% të rasteve dhe i futi një sorbeto dhe i futi e mbajti me toke, i futi një sorbeto, pastaj futi një levrek. Ah, perl. Sepse dasma po të buz deti, po tha ti ngop një herë tha dhe pastaj ti nxjerr peshkun. Thashë po mos i nxjerr më në ëmbëlsirë ti. Se ti e ndave me sorbeto, i dhe edhe një levrek, tash do japësh edhe një ëmbëlsirë. Pa duhet edhe atë sapatorë, se prandaj kemi vajtur. Ndërhyn, kjo ishte ajo përgjigjja e pyetjes, pra ndërhyn dhe e kanë merak. Ka çifte që janë për shembull shumë vezves, le ti themi, ku e merr mishin, deri këtu shkojnë. Se po. Në ato dasma për shembull që nuk bëhen fare në për lokale, enkas për dasma që i bëjnë për shembull në ambient të hapur, janë kujdes që edhe ushqimin ta sjellin vet. Bazën, nuk po them të sjellin kastravecën, domate dhe po mishin për shembull. Mishi ose peshku. Pra nëse do ta bëjnë afër detit do marri peshkun, sepse e merr nëpër barka që mund të njohë. Pra kujdesen deri në këto lloj detajesh. Imagjino dhëndrin për shembull duke kapur peshk disa ditë para dasmës, ta siguroj vetë, do ishte shumë e bukur. Po, e bukur është. Madje një gjë e servira thot, po dhe e kapa. E kapa, po, akt kënaqësie. Tjetër, tek elementet surprizë, pra duket sikur ti e the, dasma sot është me skalet, pra ka një si skaleta spektakle televizive, futet njëri del njëri, marrin tupana, marrin violonçel, qa fusin më shumë nga eksperienca jote që ti sheh? Të gjithë, Ronaldo, to që juve citua, të gjitha i fusin. Pra, nuk di të them ndonjë surprizë wow, po di të them që surpriza për shembull një këngëtar i preferuar i dhëndrit, ja ka bërë nusja. Që vjen vetëm për një moment special. Për një moment special 20 minuta, 25 minuta. Mund të them për shembull që mund të jetë i fiksuar, për shembull ka pas raste për shembull nusja i bën dhuratë për shembull një çift
gocash le të themi belly dance. Pra në një moment të caktuar. Por mund të ketë një video mesazh për shembull. Kështu i çojnë këto belly dance, manifestojnë tradhtim, pastaj edhe thon pse më tradhtoj, po e manifeston. Kemi pas rast që dhe ka ardhur vetë nga nusja, pra nuk ka ardhur nga dhëndri, pra nga vllai i dhëndrit, pra ajo vjen si më shumë si batut, si humor le të themi. Kemi pas raste që kanë ftuar humorista. Pra humor ndasëm. Në një moment kyç për shembull që le të jetë ora që unë i them dasma shkarikuar. Po, njerëzit do me qesh. Dasma shkarikuar, është zbërthyer këmisha, ka i kollarja, tash jemi për qef. Se deri tash ishim për dasëm, tash jemi për qef. Dhe pra kemi pas humorist, kemi pas tupana, siç ju thash. Tupana pothuajse në 100% të rasteve i marrin gjithë dhe ka e pjesa surprizës. Ka dasmo që nga që kanë marrë pjesë në 2-3 dasma, e dim. Dhe tash janë në kërkim, çfarë mund të surprizojmë një gjë tjetër. Po deri në këtë sezon këto kemi, pra nuk është se kam një surprizë më të veçantë se këto që sapo ju citova. Pra një këngëtar, një humorist, një tupan, një vallëtar. Trupa baleti kanë parë që fusin. Që kërcen. Unë e fus po te pjesa e kërcimit, pra kjo nuk është se më duket në një surprizë. Pra mbikte se ajo është e veshur me tradicionale, se ajo është e veshur me një tutuj themin e balerinave bashkë me paçkat, pra unë e fut për te pjesa e kërcimit, pra nuk shoh ndonjë surprizë. Pra ka një video mesazh të një personi për shembull që nuk vjen dot për shembull dhe mund të preki, mund të jetë vllai nuses, motra nuse apo vllai dhëndri apo motra dhëndri. Pra këto mund të jenë surpriza. Kemi pas një rast tjetër të një çifti që ishte njohur që në 8 vjeçare, mos gabojmë, në gjimnaz, mos besoj se në gjimnaz. Po. Ishte njohur bashkë dhe kjo nusja kishte bërë një kolazh të gjithë historikut të dhëndrit nga mosha që ishin njohur bashkë deri tash, për shembull ishte një surprizë për dhëndrin. Pra në atë lloj mënyre kishte, po, një video mesazh, ishte një LED wall aty që u përdor për diçka tjetër, u përdor edhe surpriza, po për dhëndrin për shembull nuk ishte menduar. Një tjetër për shembull një nuse bashkë me dhëndrin kishte shkuar në shumë shtete të botës dhe që mbëri habi vjet duket e kanë pasur si dasëm, nuk vendosën numra në për tavolina, por vendosën fytyrën e tyre bashkë me vendin ku ishin për tavolina. Kulmi i narcisizmit. Domethënë nuk ka edhe të tilla. Domethënë ishte çifti në pra ti më shih mua dhe në spotlightin kryesor, po më shif edhe në tavolinë kur ta hash ushqimin, ky është kulmi i narcisizmit. Nuk ishte menduar që të heqim edhe ne i thoshim do ikësh te Milano, do ikësh te Parisi, po kishte njerëz që ishin moshat le të themi të treta. Thaç Paris tua më. I thashë jo, është tavolina e Parisit. Pra ishin vendosur me shtete. Kjo ishte ideja. Edhe fytyra e çiftit. Dhe këto ishin bërë në të minimizuar për të vendosur këtë table guest, pra këtë tabelat ftuarve. Ore, hidhet lek më në dasëm se harrova të pyes. Me zona është, po hidhet. Hidhet si dikur apo jo, Ronaldo është paksuar, se atëherë kishte shumë dasma, kishte edhe shumë qoka ose hedhje leku. Sot ka më pak dasma, por që nuk është hequr si tradit. Aty le të themi në atë zonë që unë operoj, domethënë ka akoma si tradit, sepse e di pse vazhdon kjo Ronaldo, sepse është kjo gjë që ma ka bërë dhe do ja bëj. Po dëgjoj, është dhe një lloj ndihmese, pra ti kur nuk është më ndihmesa ajo i kalon pritshmëritë e ndihmesës, ajo është një shtëpi dhurat. Kush? Ajo e hedh lekut në tokë. Deri aty shkon, ë? Po. Sa për shembull? Po shumë. 100.000. Shumë, sepse unë nuk është se kam qenë aty për të numëruar, por ditë them që shumë. Njerëz është bërë dhe lajm, për shembull, në një lokal afër këtu ku jemi, për shembull, bën lajm që ishin hedhur 100.000 euro. 100.000 euro. 100.000 euro. Pra u bën lajm vjet para vjet, nuk e mbaj mend. Do kisha vendosur çumçakiza këtu te atletet. Po jo, nuk ishin hudhë dhëndrit e nuzë, ishin hudhë orkestrës. Orkestrës. I mori orkestra. Dhe kjo është unë isha fund sherr me orkestrën, të betoha. Dhe orkestra, mi që u lodh gjinatën duke kënduar, po u lodhe gjithë paraditën për të numëruar. Wow. Po si mund të hedhësh 100 milion lekë orkestrës kur mund t'i japësh dhëndrit? Nuk di ta them këtë gjë, nuk di a është moderne, a është qok, a është dukje, a është nuk di ta them. Po jepi atij që martohet, se mund të ketë nevojë. Ndoshta mund të ketë dhënë, ku dim gjë ne. Po mi më jepi edhe ato. Nuk është se tek dasën që po citoj, kam qenë pjesë marrës. E kam dëgjuar që është bërë virale dhe po e flas. Po dhe nga dasën që un kam bër në zonën që un operoj, hidhet aty ku hidhet goxha. Tek dasma e Uzunit më thon çunat. Për dasmën nuk jam i sigurt ku, po di të them Uzuni pra i pas ka hedhur këto lekët, ky futbollisti. Ndoshta. Tek dasma e motrës. Ndoshta.
po hudhën shumë. Po nëse uzuni ka tash, mos I qem hatu uzuni, sigurisht disa lek merr nga me këlluan ky Wizi apo se kemi ide. Nuk ka të bëj kjo me sa lek merr. Kjo ka të bëj me traditën, le të themi. Pra jo për shembull le të marrim shtetin tonë fqinj, një ndër ato që kemi në fqinj që është Italia. Mund të ketë shumë për shembull, po ka mënyra të tjera për ti un kam pa dasma që I futi dasmën dhe ai e preku zarfin. Ai tha, po pse tha një letër pas ka futur ky mua, kur hapi zarfin ishte çeku brenda. Do të thotë ai mërzit, po kur e hapi surprizu. Po pra ishte ai ka menduar vetëm një kartë monedhë pas ka futur. Po kështu tha dhënë pra në formë batute. Ore, është dasma një vend për të flirtuar, pra goca dhe çuna nga Këtë dita them. Po ti vëzhgoni çik. Jo, ne jemi deri te un për shembull që se un di shumë çuna për shembull që gjejnë goca për marrëdhënie intime ose dhe të dashurohen në një dasëm, pra nga fisi paralel. Un në rast konkret nuk është e kam, pra në ato dasma që un bëj, sepse ne jemi deri kur fillon dasma, që ka merak për shembull fut çifti, nuk u fut çifti, ul, pra që e bëj vetë personalet I them derisa ta përcjell që të ulesh. Dhe nuk I di këto detajet nëse mund të ketë flirta apo jo midis dy personave. Por që dhe mund të ketë, dhe ndoshta mirë e bëjnë se e forcojnë më shumë çiftin. Krijon çifte të reja. Po, krijon çifte të reja. Ajo që unë kam studimin është që të kap një dasëm brenda dasmës. Dasëm brenda dasmës, po ti duhet ti çiftëzosh ato? Po s'mund shkoj dot deri aty. Po kot më thuaj, po pëlqen ai çuni. Një dasëm brenda dasmës që na ka ndodhur. Na ka ndodhur domethënë. Ka ndodhur. Se reklama më e mirë, na më fal. Po është ajo më e mirë është ajo që kur e thua se sa një reklam le të themi ndryshe. Endrit, falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Nesër për dasëm besoj? Jo, këtë fundjavë. Fal, më the, ishte pushim. Jo, është pushim këtë fundjavë, fundjavën tjetër jemi. Ku e keni? Jemi në zonën e Durrësit. Në Durrës. Në zonën e Durrësit, çifti është nga Italia, pra shqiptar, por që janë të lokalizuar në Itali, janë 150 veta, një dekor le të themi mirë, kanë shpenzuar, urojë dali sa më bukur. Se kam pyetur, ka pasur kështu që të kanë kërkuar flamingon si dekor në dasëm të sezon, se më që është bërë trend. Kemi parë ditëlindje, po jo për këtë sezon. Ka qenë thjesht tema flamingo, po jo se ka qenë. E kuptoj. Në rast konkret flamingo. E kuptoj. Faleminderit që ishin në program. Të uroj një verë të mbar, të qetë, edhe me sa më shumë punë. Punë të mbar. Mirë, martoni, bëni çfarë që do I qefi, shijojeni, bëjeni dasmën si të doni jo, se në fund ditës është shihet nuk diskutohen, thonë italianët. Kjo kënga flet për dasmën, jo s'besoj. Mirë, faleminderit gjithë për vëmendjen, nga unë Ronaldo Sharka dhe Wizi DJ, ritakojmë të hënën.